mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër episod të emisionit Kohë Sociale. Sot do të flasim për një temë që prek shumë gra, kujdesin për veten, bukurinë, mirëmbajtjen dhe ndikimin që ka estetika në vetvlerësimin dhe mënyrën se si shoqëria e sheh sot gruan. E ftuara e sotme është një nga ato që e ka kthyer pasionin për bukurinë në profesion dhe biznes. Nita, estetiste dhe sipërmarrëse, e cila prej vitesh punon me gra dhe vajza, duke i ndihmuar të ndihen më mirë me veten e tyre. Me Nita do të flasim jo vetëm për sekretin e kujdesit estetik, por edhe në dimension social, psikologjik që fshihet pas këtij profesioni. Nita, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mbrëma, kënaqësi e veçantë, ju uroj shumë suksese në emisionin. Faleminderit shumë. Nita, cilat kanë qenë ato elemente që të kanë shtyrë drejt sipërmarrjes? Realisht unë nuk e kam filluar si biznes, por e kam pasur pasion, edhe kjo hapasapi mund ta themi thojza më ka detyruar që të krijoj edhe ta zgjeroj në biznes. Sa e vështirë është për një grua që do të ndërtojë biznesin e saj dhe sidomos kur bëhet fjalë për bukurinë? Sa i përket fushës të estetikës, fillimet janë gjithmonë pak më të lehta për arsye se jemi në atë rrethin edhe zonën tonë. Vajzat, domethënë, prej të vogla janë të përgatitura, prej kur janë domethënë me make-upin, me pjesën e flokëve, mirë po pastaj kur arrin edhe ti e merr atë si profesion, fillojnë shfaqen ato sfidat e para, por më e rënda, më sfiduese mund ta them është aspekti kur jashtë profesionit ti duhet zhvillosh biznes dhe aty shfaqen pastaj. Po në fakt ku duhet të ndalesh, a? Cilat janë sfidat që një grua përballet në ndërtimin e biznesit të saj? Siç e thash edhe më herët, në fillim nuk për arsye se kam qenë në atë komfort zonën time, ka qenë shumë e lehtë, mirë po në momentin çfarë unë është dashur të paraqitem në treg si biznes, atëherë kanë filluar sfidat e vërteta. Konkretisht, këtu rreth jon është mësuar shumë pak një grua të jetë sipërmarrëse, vendimarrëse, përgjegjëse për një sektor, një biznes, çfarë do qoftë. Dhe shpesh më ka ndodhur kur nuk flas në studio, në punë me klientët e mi, por flas nëpër institucione, më është bërë edhe pyetja ku e keni burrin, edhe kjo është shumë Domethënë vazhdon të paragjikohen akoma. Po, domethënë kanë marrë prej meja atë dokumentacionin çka duhet edhe në fund se janë mësuar gjithmonë për ta kryer një punë dhe të jetë figura një mashkulli. Sa kujdes tregojnë gratë sot për veten? Sot kujdesi për veten është në rritje sipër. Këtë tregon edhe vetëm fakti i punës tonë që është vazhdimisht në rritje, kërkesa është shumë e lartë. Vitet më para ka qenë më ndryshe, por tash mendoj se krejt fokusi është te vetja, në fakt aspekti i dukjes më tepër, nuk them në aspektin të miresh me veten, aspekti i ndjesisë, se si ndihesh për brenda. Ka një dallim këtu. Shumë të madh. Mendon se kujdesi ndaj pamjes së jashtme vjen si pasojë e kulturës personale apo nga ndikimi i shoqërisë? Në këtë pikë që jemi tani, mendoj se më tepër vin si ndikim i jashtëm, ndikim, mund ta them drejt për drejt prej rrjeteve sociale, prej medjave, prej influencuesve çfarë i kemi. Ndërsa sa i përket pjesës a është vetëdijsim, a është trashëgimi, mendoj se tani s'kështu, neve si femra jemi mësuar gjithmonë në aspektin e higjienës. Domethënë, prej kur kemi qenë të vogla, nëna, gjyshet tona na kanë mësuar që të kujdesemi për veten, mirë po, më tepër ajo të jetë edhe për të tjerët. Tani ka ndryshuar. Tani krejt ajo çka duhet, një femër është ta shoh veten e vet, të jetë bukur, të jetë mirë dhe kjo mjafton. Domethënë, një ndër faktorët janë edhe rrjetet sociale në ndikim. Sociale, të parat. Sa të kujdesshme janë klientët në përzgjedhjen e produkteve që përdorin? Edhe kjo ka një ndryshim, unë në intervista të ndryshme çfarë janë paraqitur, edhe e shoh se brenda disa viteve ka një evolim shumë të madh në këtë aspekt, për arsye se tani vetëm se kërkojnë më shumë informacion, kanë më shumë njohuri, eksplorojnë më tepër, edhe gjithmonë nisen t'i hikin asaj pjesës e kam dëgjuar ose më tha ky më thaj. Në krahasim me vitet më përpara, gjithmonë niseshin në idenë se duhet kështu, domethënë
konkretisht një produkt, një krem, nuk shumica e vajzave, vetëm se duhet ose e shifshin diku reklame dhe direkt e përdornin. Mirë po tash e shoh se vazhdimisht ka pyetje se cila kërkon një plan të detajuar, një plan të personalizuar, e dëshiron një konsult dhe kjo mendoj se është vetëdijsi. Ekzistojnë metoda alternative të kremrave të ndryshme që le të themi nuk janë edhe shumë të sigurt. Për shembull si ajo me elemente zhive që shpesh gjenden në produktet artizanale. I sugjeroni këto produkte dhe çfarë ndikimi kanë? Kjo ka ekzistuar gjithmonë, por mendoj se në rrethin e tetovës është çështje tradite, mirë po produktet që janë toksike, produktet që janë të dëmshme për shëndetin, pavarësisht nëse bëjnë mirë ose e ndryshojnë fytyrën, jam kategorikisht kundër për arsye se çfarë të duhet ti pamja nëse nuk je me shëndetin. Zhiva krejt e dim, domethënë është një material shumë toksik që lë pasoja me vite për shëndetin dhe mendoj se duhet vedisohen edhe besoj se janë shumë të pakta ato gra ose ato vajza që do dëshironin të përdorin një produkt që ka pasoja pastaj edhe në më të rënda, po që lë edhe pasoja të dukshme, për shembull zhivat i prish dhëmbët ose është element kancerogen, i ka disa, edhe besoj se jemi në atë pikë që ka shumë opsione në treg, ka shumë persona ku mund drejtohemi, po kemi edhe shumë mjete informimi, ku një search i vogël, jo vetëm për produktet e zhivës çfarë janë artizanale, por edhe për produktet të cilat janë prezente në treg, ne kemi shumë lehtë me një search të vogël ta shohim se a bën ose nuk bën për përbërjet e tyre. Sa i rëndësishëm është kontrolli i shëndetit fizik apo dermatologjik përpara se të bëhet një aplikim trajtimi estetik? Këto gjithmonë janë të lidhura. Lëkura është pasqyra e shëndetit të brendshëm, edhe unë gjithmonë në rastet i ndajmë, rastet çfarë janë probleme mjekësore, ato patjetër duhet fillimisht të bëhet një check-up mjekësor, të dihet shkaku. Edhe rastet kozmetike të cilat janë mirëmbajtje. Cila është mosha e duhur e cila duhet të niset një rutinë për mirëmbajtje dhe vizita tek estetisti? Pastrimi i fytyrës, domethënë është hapi kryesor për mirëmbajtje. Kjo duhet niset që në moshën e adoleshencës, domethënë diçka shumë bazike, edhe varësisht nëse prej tipit lëkurës duhet përdoret ndonjë krem hidratante, edhe gjithmonë kujdesi mbrojtja nga dielli. Këto duhet nisin që hapat e parë, për shembull mosha 13 deri në 16 vjeçare, një larje, diçka shumë bazike, nëse ka lëkurë të thatë një krem zbutës, edhe të ketë kujdes nga dielli. Nëse gjatë kësaj periudhe paraqitet problem, domethënë shfaq lëkura probleme, atëherë patjetër duhet një vizitë, për arsye se është një moshë shumë delikate dhe unë nuk preferoj që të niset shumë herët përdorimi i produkteve, veçanërisht produktet aktive, për arsye se lëkura nuk është gati dhe bariera nuk është gati për të marrë trajtim ose për të marrë produkte. Trajtimet nisen prej në momentin çfarë i sheh problemet e para. Pastaj, nga mosha 20 vjeçare, 21 vjeçare, atëherë vetëm se fillon pjekuria, edhe në lëkurë kjo shfaqet, janë trajtimet e mirëmbajtjes, deri moshën 25 vjeçare mund vazhdohet me trajtimet e mirëmbajtjes. Këtu flas gjithmonë jashtë asaj nëse ka problem. Edhe pastaj nga mosha 25 vjeçare, gradualisht janë trajtimet pak më stimuluese prap te fusha e mirëmbajtjes, domethënë nuk preferoj diçka intervenim ose ndryshim trajtime invazive, edhe pastaj nga kjo moshë është komplete personalizuar në varësisht se çfarë dëshiron edhe çfarë problematike shfaqet te klienti. Përmendëm pak më përpara adoleshentët, kur përballesh me ta që kanë probleme me lëkurën, si këshillon ata nëse problemi i tyre nuk është thjesht dermatologjik, por është më i thellë? Gjithmonë e para se ta nisim një trajtim, unë ulem e bëj një konsult edhe e shoh se ku duhet ta orientoj. Te ne është shumë e rëndësishme orientimi. Zakonisht këto raste shkojnë në bashkëpunim me dermatologun, ginekologun dhe pastaj janë trajtimet higjienike. Domethënë tek adoleshentët nuk bëhen trajtime ose intervenime ose procedura invazive, po thjesht nëpërmjet estetistet mbahet higjiena normale, domethënë për arsye se dihet adoleshenca, hormonet, ndryshimet, mirëpo shumë e rëndësishme ajo periudhë të menaxhohet. Domethënë estetistja te adoleshentët është për menaxhimin e asaj situate në bashkëpunim edhe me ekspertët e tjerë.
Sa të rëndësishme janë workshopet apo trajnimet për sa i përket fushës së estetikës? Mund ta them që janë esenciale, për arsye se fusha estetikës është gjithmonë në rritje. Ndryshimet janë beson nga muaj në muaj ndryshojnë, edhe mund ta them pa modesti, mua çfarë më ka bërë të jem në këtë nivel biznesi dhe ta kem këtë sukses është vetëm ajo që i kam ndjekur në vazhdimsi, edhe aty jo vetëm në Maqedoni, por edhe në Ballkan, të gjitha trajnimet, të gjitha çfarë janë të fushës time në të cilat jam antare, dhe mendoj se kjo është një çelës i suksesit nëse don dikush të jetë në këtë fushë dhe të ketë, domethënë, një sukses pozitiv. Në qendrën tuaj aplikohen edhe elemente të kujdesit siç është botoksi dhe fillerat. A keni patur raste që keni refuzuar për të bërë shkaku i moshës dhe cila është ajo mosha perfekte, le të themi, për të nisur këto ndërhyrje? Domethënë, kjo temë është shumë e rëndësishme dhe kërkon shumë informim, vjen mirë që e keni zgjedhur për trajtim. Unë këtu do ndalesha pak më tepër në detaje. Trajtimet, çfarë janë injektime, e kalojnë pjesën e kujdesit përgjithshëm, e kalojnë pjesën e mirëmbajtjes, hym në intervenime, cilat janë estetike gjithsesi, por duhet të aplikohen nga mjek, edhe duhet të aplikohen jo vetëm nga mjek, por nga mjek të specializuar në fushën përkatëse dhe të certifikuar në materialin të cilën e aplikojnë. Për arsye se ka shumë rrezikshmëri dhe normalisht janë trajtime që duhet gjithmonë të jenë edhe në mbikëqyrjen e një personi medicinal. Në studion tonë ne kemi mjeke subspecialiste dhe gjithmonë për konsulta duhet drejtohen fillimisht te mjekja, bëhet konsulta, merren dhënat, bëhet specifik kontrolla dhe pastaj vendoset nëse do bëhet ose jo intervenim. Na ka ndodhur shumë shpesh, domethënë, që vajza shumë të reja kanë dëshira, domethënë nisur gjithmonë ka jo influencimi prej rrjeteve sociale. Por mjeken e kemi shumë me këmbë në tokë, domethënë, që gjithmonë din të thotë jo, edhe din ta ndaje atë pjesën ku duhet prekje. Ne nuk i quajmë ata mbushje, ndryshime, transformime, por prekje, mirëmbajtje. Nëse do të sugjeroj një rutinë bazike gjatë ditës, cilat do të ishin hapat kryesorë që ti do i këshilloje? Unë gjithmonë e nis prej te higjiena. Domethënë, larja e fytyrës është 50% që gjithë kësaj tjetrës. Një pastrues i caktuar, i personalizuar, domethënë të jetë i duhur i për lëkurën tënd. Pastaj është pjesa e serumit. Serumet gjithmonë përzgjidhen çfarë problematike ke, ai lloj serumi. Pastaj normal një krem zbutës, hidratant, edhe gjatë kohës kur ka diell, mbrojtja nga dielli. Nuk jam estetistja që sugjeroj ato 10 rutinat me radhë, edhe ajo për mendimin tim nuk duhet në atë formë, thjesht duhet të pastrojmë, të trajtojmë çfarë na shqetëson, ta mbajmë lëkurën e hidratuar, edhe në fund mbrojtja që mos kemi dëmtime. Si grua, si përmarrëse, por edhe si njeri që ke punuar gjithmonë me gratë dhe vajzat, cili do ishte një mesazh apo një këshillë e jotja që shkon për te anës profesionale ajo estetistes? Dua ta them që pavarësisht dukjes, pavarësisht estetikës, duhet kem besim te vetja, ta duan veten ashtu si janë, dhe gjithmonë më shumë ndriçojnë ato gratë që e pranojnë vetveten. Dhe për fund, çfarë do ju thoje grave që ndihen të pasigurta me veten dhe ndonjëherë e matin vlerën e tyre nëpërmjet pasqyrës? Shumë e rëndësishme është ajo çfarë ke brenda, sesa ajo çfarë duket në pasqyrë. Pasqyra ne nuk na tregon. Është shumë e rëndësishme ta duash veten, pranimi i vetvetes. Kjo është ndër kryesorët. Po, pranimi i vetvetes dhe ta din fuqinë që e ka në vete. Nita, të falenderoj shumë për këtë bisedë dhe për gjitha këshillat që na dhe. Faleminderit për ftesën, ishte një kënaqësi e veçantë. Kujdesi për veten është më shumë se sa një proces estetik. Është një akt dashurie dhe respekti ndaj vetes. Në fund të ditës, bukuria më e madhe mbetet ajo që buron nga qetësia, vetbesimi dhe mirëqenia e brendshme. Natën e mirë.